Erion Veliaj është shoqëruar me pranga në gjykatën kushtetuese. Ministri i Drejtësisë është Besfort Lamallari, ndërkohë që akuzohej për sjellje kriminale ndaj Veliajt, Ulsi Manja dhe kreu i SPAK-ut Altin Dumani e prokurori Olz Dado. Në fakt, ajo që ka bërë këtë të premte Ministria e Drejtësisë dhe Drejtoria e Përgjithshme e Burgjeve është zbatimi i ligjit. E ka shoqëruar Erion Veliaj në gjykatën kushtetuese me pranga në duar. Në fakt, Erion Veliaj dhe Mero Baze akuzonin Ulsi Manjën për sjellje represive, për faktin se rrethuan Erionin me efektiv policie kur bëri kontrollin mjekësor. Por në të vërtetë u zbatua ligjit, të cilin Ulsi Manja në fillim nuk e kishte zbatuar. Duhej Besfort Lamallari që ta çonte me pranga në publik, por nuk mund ta lëm pa përmendur dhe shkeljen e ligjit që është bërë gjatë arrestimit të Erion Veliajt. Po të shohim këtë pamje, Erion Veliaj del serbes nga zyra pa pranga në duar, me një dosje dhe hipën në makinë si zotëri, ndërkohë duhet të shoqërohej me pranga. Me sa duket janë Altin Dumani dhe Olz Dado që në momentin e shoqërimit të Veliajt në zyrë duhet të mbajnë përgjegjësi për mos zbatimin e ligjit. Erion Veliajt duhet të ishin vënë prangat në zyrë dhe duhet të ishte futur në mjet. Mund të përdorej një mjet për mbulim, siç ka ndodhur në rastet e tjera dhe jo të dilte pa pranga. Këtë të premte është për t'u lavdëruar puna e Besfort Lamallarit, i cili e ka shoqëruar me pranga Erion Veliajn, ashtu siç i takon si çdo qytetar i barabartë i Republikës së Shqipërisë.